You are here on time. Rajoni i Ballkanit Perëndimor nuk po duket as pak mirë dhe të gjithë kanë frikë se mund të ringjallen fantazmat e së kaluarës. Kështu u shpreh i emëruari i posaçëm i Bashkimit Europian për dialogun Prishtinë-Beograd Miroslav Lajçak gjatë forumit 2BS në Budva të Malit të Zi. Zyrtari i Brukselit tha se sulmi 24 shtatorit në Banjskë të Kosovës nuk ishte aksidental dhe se ajo ngjarje ka ndryshuar gjithçka në tryezën e negociatave. Në rrethana aktuale nuk është e drejtë që Kosova është nën sanksione nga Bashkimi Evropian dhe kjo duhet të adresohet. Heqja e tyre është një mundësi që unë e mbështes. Ndërmjetësuesi shtoi se normalizimi i raporteve mes Kosovës dhe Serbisë mund të arrihet vetëm anë të një marrëveshjeje, teksa vuri theksi në rikthimin e palëve në dialog. Fatkeqësisht, pas asaj ngjarje situata është e tmerrshme. Tani më e rëndësishme është vërtetimi i fakteve dhe nxjerrja e konkluzioneve dhe pasojave. Lajçak adresoi dhe akuzat e lëshuara në adresë të tij nga kryeministri Albin Kurti më 14 shtator, se është anuar qartë nga Serbia duke bërë që kërkesat e saj të shndërrojnë në kushtet e BE-s. Kur nuk të pëlqen mesazhi, përpiqesh të sulmosh atë që përcjell. Pas ndërhyrjes së moderatores, se me kushtet aktuale një marrëveshje mes palëve është e pamundur, ai u përgjigj. You will see it. Në të njëjtin panel ishte edhe ish presidenti i Slovenisë, Borut Pahor, i cili tha se nëse në fund të hetimeve rezulton se Serbia dhe leadershipi i saj qëndrojnë pas asaj që ndodhi më 24 shtator, kjo do të vërtetonte se nuk ka vend për Beogradin në BE dhe se mbetet në ndikimin e Rusisë.